Mbrëmja kishte rënë ngadalë dhe qielli ishte mbushur me dritë të bullë. Ludo dhe Alba qëndronin përballë njëri tjetrit, ndërsa heshtja mes tyre nuk ishte e rënë, por plot pritje. Zemra e Ludos rrite fort, aq fort sa ai mendonte se Alba mund ta dëgjonte. Për ditë, javë e muaj me radhë, ai kishte menduar këtë moment, kishte imagjinuar fjalët, por tani që ajo ishte aty, gjithçka dukej edhe më e fuqishme. Ai buzëqeshi lehtë dhe nisi të fliste, me një zë që i dridhej nga emocionet. Alba, tha ai, ka gjëra në jetë që vijnë pa paralajmërim dhe të ndryshojnë përgjithmonë. Ti je një nga ato gjëra për mua. Që nga dita kur u njohëm, çdo ditë ka pasur kuptim tjetër. Nuk jam më i njëjti njeri, sepse ti më mësove të shoh botën me sy më të butë, me zemër më të hapur. Ai ndaloi për një çast, mori frymë thellë dhe vazhdoi, kur jam me ty, koha ndalet. Kur nuk je pranë, të mendoj pa pushim. Zemra ime rre fort, bam bam bam, sa herë që buzëqesh, sa herë që më thua emrin tim. Ti je qetësia ime dhe njëkohësisht stuhia më e bukur që kam njohur ndonjëherë. Ludo e shikoi drejt në sy, me një ndjenjë mirënjohjeje të thellë. Je e mirë, je e sinqert, je e veçantë në çdo mënyrë. Me ty kam mësuar çfarë do të thotë dashuria e vërtetë, ajo që nuk friksohet nga vështirësitë, ajo që rritet çdo ditë. Dua të zgjohem çdo mëngjes pranë teje, të shoh në ditët e gëzimit dhe në ditët e lodhjes, të jem krahu yt kur të kesh nevojë dhe buzëqeshja jote kur të ndihesh e trishtuar. Ai bëri disa hapa përpara, zëri i tij u bë edhe më i ngrohtë. Dua të ndërtojmë një jetë bashkë. Të kemi kujtime, të qeshim, ndonjëherë edhe të gabojmë, por gjithmonë të kthehemi tek njëri tjetri. Dua të plakem pranë teje, të mbaj dorën tënde edhe kur flokët të na zbardhen. Në atë çast, Ludo u ul në gjunjë. Duart i dridheshin, por zemra e tij ishte e sigurt. Alba, tha ai me zë të ulët, por plot dashuri, ti je zgjedhja ime sot, nesër dhe përgjithmonë. A do të pranosh të jesh gruaja ime, të ecim bashkë në çdo hap të